Rritja ekonomike dhe lufta kundër korrupsionit duhet të ecin paralel. Ky është mesazhi që ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë Aleksander Arvizu i jep qeverisë së re. Economic growth and the fight against corruption, they have to go hand in hand. Shumë shqiptar kanë bërë fushatën për një parti të caktuar me shpresën e gjetjes së një vendi pune. Ne në Amerikë kur votojmë, shikojmë një perspektivë tjetër. Vlerësojmë alternativën më të mirë për rritjen ekonomike. Ka një shprehje në anglisht e cila thotë: "Një batic ngre të gjitha anijet dhe shqiptarët këtë presin nga qeveria e re, që ajo të ngrejë ujin përpjet për të gjitha anijet." Prandaj them që rritja ekonomike dhe lufta kundër korrupsionit duhet të shkojnë paralel. Të koment ambasadori bëri gjatë një bisede me të rinj të LRI-s në plazhin e Jalit. Ambasadori u ndal te këto dy çështje duke theksuar rëndësinë që ato kanë si detyrat kryesore për të cilat qytetarët shqiptar votuan të majtën në 23 qershor.